अंदर कुचा ते बा केस वलाई वगल चर्च केस दर कुचा मामी द केस दर कुची बाबी द कुचा ते बा पतिनाश ना आकुल Pepa dhe familja e saj do të bëjnë patinazh sot. Do të argëtojmë shumë. Pepa dhe Gjorgji nuk kanë bërë kur patinazh. Tani, Gjorgji, ti nuk mund të jesh edhe aq i mirë në patinazh. Ndaj do të bësh ashtu siç bëj unë. Jam i sigur që të gjithë do të jemi të shkëlqyer. Pa, sidomos unë. Si fillim, ne duhet të veshim patinat. Të krethi akullit të gjithë veshim patina. Përshëndetje, zonja Lëpërushe. Përshëndetje, mami Dërkuca. Ne të donin të merënim disa patina, të lutem. Ja, ku i keni? Faleminderit. Patinash të barë. Ja, ku janë Telia Susi, Lepuri Rebeka, Teni Qeni, Zebra Zoi, Macia Kendi, Elefanti Emili dhe Poni Pedro. Shokët e Pepës mund të shkasin shumë mirë. Nej. Wow! Përshëndetje të gjithë. Përshëndetje, Pepa. A është kjo hera e parë që patinon? Po. Ke qef të tregoj si bëhet? Jo, faleminderit, Suzi. Jam e sigur që mund t'ja dal vet. Në rregull, hajde atëherë. Kjo është e pamundur. Nuk dua të bëj patinazh më asnjëherë. Mos u shqetëso, Pepa. Të gjithë rrezohen kur bëjmë patinazh, edhe unë bie. Shiko këtë. Op la la. Oho. Oh, babi mistrec. Gjorgji, a do ta përvosh të ecësh me patina? Ja. Gjorgji nuk ka bërë kur patinash, prandaj është pak i shqetësuar. Unë po kujdesem për Gjorgjin, ndërsa ti i mëson Pepa si të bëj patinash. Ecja me patina është e lejt, Pepa. Vetëm shty me këmbët dhe rëshqit. Shty, shty, rëshqit. E shikon? Shty, shty, rëshqit. Shty, shty, rëshqit. Kjo është shumë e lejt. Unë mund të bëjnë dhe të një, mami. Shty, shty, rëshqit. Shty, shty, rëshqit. Të lumët, Pepa. Më shikoni, unë po rrëshja zvet. Pepa po ja del vërtet mirë. Po, unë jam një mësuese shumë e mirë. Lëviz me nga dalë, Pepa. Do përplasësh me të tjerët. Mos u shqetëso, mami. Unë ditë të patinoj shumë mirë tani. Au, oh, po frenat ku janë? Au, oh, harrova t'i dregoj Pepa se si mund të ndaloj. Au. Oh. Ah! Mami të mësoj si të bësh patinazh, por unë të mësova si të rrëzohesh. Pa, unë jam shumë e mirë në ndalim, babi. Gjorgji, a të pëlqen të rrëshjasësh edhe ty? Ja. Ja, Gjorgji, është qef, të mësoj unë. Në fillim ti duhet të... Gjorgji, kthehu! Jam duke të mësuar se si të rëshjasësh. Qëfar surprize, Gjorgji mund të rëshkasë shumë mirë. Wow, shikoni Gjorgji! Shumë mirë, Gjorgji! Tani duhet të mësosh se si të ndalosh. Të lumë, Gjorgji! Je fantastik, Gjorgji. Pa, ti rëshite shumë mirë, Gjorgji. Si për herë të parë që e ke. E, Jani, le të rëshkasim. Oh. Pepës dhe Gjorgji ti përqenë shumë patinazhi. Të gjithve u përqenë patinazhi. Mami dhe babi më mësuan mua si si të rëshas. Por unë mësova Gjorgjin. Thank you.